Covid-19 është bërë viroza kryesore e verës, duke prekur të gjitha grupmoshat, kryesisht fëmijët. Mjekja pediatre Sunila Brati, në një intervistë për Ora News, thotë se në pediatri rastet janë rritur, kryesisht për shkak të komplikacioneve. Raste me COVID-19, po dhe me viroza të tjera citina s'kemi në këto ditë të gushtit, përgjithsisht moshat mbi një vjeç, pak bebet vogla kemi, nuk është se kemi këto moshat në një vjeç, nuk është se paraqiten, moshat deri 10 vjeç, mund të them. Më të rriturit, pra moshat të mbi 10 vjeç deri 18 më pak vin tek ne. Prindrit e kanë vështirë ta dallojnë vetëm gjë që ndanë shtamponin në fakt, nëse është pozitiv apo jo. Ajo thekson se shenjat e zakonshme janë dhimbje trupi dhe temperaturë, ndërsa sugjeron që në raste komplikacionesh duhet i drejtoheni mjekut. Fëmijët përgjithsisht temperaturat janë ato, mund të mos kenë simptoma fare dhe kanë vetëm temperaturë dhe asgjë tjetër dhe pas 3-4 ditësh temperaturë mund të fillojnë ndonjë koll, ndonjë lodhje, ndonjë mungesë oreksi. Pastaj ka nga ata që fillojnë me temperaturë dhe kanë dhimbje fyti, kanë rruf, kanë koll, mund të kenë ndonjëherë dhimbje veshi, mund të kenë diare ose të vjella, më pak problemet pulmonare mund të them në këtë periudhë. Gastroenteritet janë ato që predominojnë, pra fëmijë që vijnë tek ne me diare, me të vjella. Brati thotë se nuk ka vend për panik, pasi përkundër përhapjes së COVID-19, situata është nën kontroll.